Jemi rreth 40 firma, vitin 2017 i kemi mbyll me 21.000 rrugë të importuara nga Shqipëria. Dakor. Edhe me këtë kosto, pe 45 euro vajtje ardhje, ne nuk mund ta përballojmë këtë. Po gomat i llogarisni kur prishën nga rruga e prishur e fushkrujes, qimenton. Gomat i llogarisni që prishën nga rruga e prishur që plasin, apo që prishën kur asfalti është i prishur, apo kur shemet rruga dhe bllokohet trafiku dhe ti pret atje me orë të tëra. Të gjitha këto i kemi bër llogari edhe kjo na mjafton te kjo taksa juaj, edhe kjo na mjafton. Po do i kesh pra këto defekte. Po mirë, ne si tregtar ne do bëjmë. Po nuk do i kesh këto. Ta kesh para sot. Sot garonca, lutem, domunaj.